Fjora Alba, 21 vjeç nga Tirana, për Ball Casey, 18 vjeç nga Elbasani. Kjo është Fjora Alba. Studioj për stomatologji, viti 4, edhe punoj në klinik me babin. Ka shumë pasione, për me sa duket... Për radhën tani ka muzika. Të themë vërtetën, asun nuk e policia që faze e parë qëkon të aqë mirë. Normalisht fillimisht erdha me idenë për ta shijuar këtë eksperiencë të re, por duke parë dhe reagimin e jurisë, që ishe një surprizë po gjekë në shme, dhe duke ditur që me kalimin e fazave rritet edhe konkurenca, në që i ka i egoizmi, mendoj që kam shtysën e dur dhe talentin për të vazhduar për para. Casey e ka të kënduarin pasion të trashëguar nga jati, dhe The Voice po hep një hap më shumë. Ti nuk e zgjedhje tjetër, duhesh më artë unë, të që mirë se vjen zamër. Hajde. Faza e blindëve shkoj mirë, sepse arrita ta kaloja. Jo shumë mirë sepse nuk doli ashtu si që unë e prisja, ndoshta nga emocionet e shumë ta nuk dash me të mirën time. Doli Liza, Liza në dritare, tjarë nane. Tjarë? Nane? Super. E, shumë jeni të forta të dyja, ka me qenë problem. Kisha pas qef nëse ti mund është besh pak ma stakato me ti, mos më ushtri shumë, me qenë ma. When food is gone, you are my lonely meal. Okej, që kjo është tu, të meal. Shumë mirë që po dojmë pak me nga dalësu, që po dojmë pak me bo pak ma të mbranshme, pak ma introspektive, po mos e te pro. Okej. Aden bërë në vishë pak ma pak, si kjo po delë ma ndej pak si karikatur, ama ideja është super. Let's do that. Fjora Alba dhe Casey është dueti ma i fështirë për këtë puntat përshkak se këto nuk janë të ndryshme. E kanë ato dollimit e veta, po të dyat janë njejtë fuqishme, të dyat janë njejtë e dojnë këndimin, edhe të dyat janë të eknu kongën një fantastike. Ndoshta edhe nuk i kisha vënë bashkë, po në anën tjetër jam shumë entuziast se për një mëngjes kur po dalin ato dyja, po jepet një sens shumë i nat dinamik, edhe në skena po ndizet. Kështu që ky duet ka më qenë show. Po ka më qenë të merr për mua, se zgjedhja ka më qenë shumë e vështirë. You know it's real. A po provon vesh edhe një herë, jepu pak më shumë? Casey, a e ke ndëgjuar ti Florence and the Machine më përpara? Po. Luan, të qatë shumë. Super, se unë edhe, ti? Jam gjërë, për nuk është jam me njohë shumë. Jo shumë. Qërë këndonë. Edhe pse unë, kur ju kom dëgju juve në Blind, meni herë më ka ronë me në Florence edhe kjo kong. Shtu që shumë mirë që po më rrim me ekzekutu ka që mirë. Unë po konsideroj se ju nështë ta jeni dueli maj fështirë. Se ju jeni dyat të ebert mira, edhe është për një me shumë shtirë me vendosë me s'juve. Plus i keni ato dalimet e juja, cilat e bojnë edhe ma fështirë. Jona e dorë një në e zesë. Apo një është mirë të Fjora Alba në këtë tonalitet? Po, nuk kam probleme me tonalitetin. Tani varet edhe se sa do ndikojnë emocionën, po që dheri tani shpesoj që dhe dalë. Po, na e bojmë një provë dhe para se ne hinë. Gjerëm shumë shumë. Kesë? Po, edhe unë nuk kam asë në probleme. Pak të në mënoj që kështë me kënu edhe në original, po ma mirë është me zbrit një që simptoni që t'jemi sigur se jemi halua herët në vojës. Hey, guys, goco, Casey. You know it's... Do është me dhonë ma shumë aty, se jemi t'u fut në refren, që vishë jepet gjithën që e kje se e kje. Okej? Edhe në refren, duemi me qenë ma dinamikë, fjerove e ndigjo. Me qenë ma t'karikum refren. Okej? Edhe s'keni kisht, po edhe me zo. Jepe ti du me thonë këtë intron për në refren. Ngritë e dinamikën edhe ma ndekua me qenë krejt ma letë, okej? Hajde po shkojmë strofën e fundi që e kënon Fjora Alba për me dojnë në refren. Faza dytë po shkon mirë, më përshtatët shumë e fënga dhe jam më e familiarizuar se Fjora Alba. Ndërse po sigurit janë emocionet. Dhe në rivalja ime, Fjora Alba, gjithashtu shumë e mirë. Shumë e talentuar dhe unë mendoj se është një duel mjaft i vështirë, kështu që duhet t'i jap forca vetes, që të arri të dalë të herë. Miron, perfekt, bravo. Këte këshim, e kemi me rëndësi me qenë karikum refren, dhe tyra jo të është që ta përgatisësh. Këtë dinamikë, do me thonë me atë, tash e bone shumë ma mirë,
Apo maknon a kapella njerë? Të them vërtetën, ku po shikoja paka shumë konkurentët, kisha një ide se me komun bia, por që po shpresoja që të mos ishte Casey, rash me Casey, nuk kemi se çfarë bëjmë. Presoj që originaliteti im dhe aftësia që kam për t'i bërë këngët të miat, të vlerësohet dhe të arrit të hedhë poshtë teknikën e Casey-t. Jemi tek betejë të Sunë The Voice of Albania dhe radhës është një tjetër betej vajzash në skuadrën e Genci Saliut. Ajo e sheh këngën më shumë se sa hobi, le themi diçka për të kaluar kohën, se sa si profesion, sepse në fakt është ortodonte ose stomatologe. Zonja dhe zotri, mirëprisni Fjor Albo! Dhe kundër një vajze që këngën e ka thjesht hobi, vjen një vajze cila është rritur me muzikën dhe do ta tregoj sonte në ring. Zonja dhe zotri, Casey! Casey vjen luftarake, shohim se si do të përballen në ring sonte me këngën. You've got the love, Florence and the Machines. You've got the love, let's filloj beteja! Sometimes I feel like threw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got the love I need to see me through. Sometimes it seems the goal is just too rough. Si kënduan një prej këngëve më të bukura të Florence and the Machine, You've Got the Love, një këngë dashnie. Si u duken si? Atëherë, të dyja kanë veçantat e tyre. Nëse do të dua ti referosha vetëm vokalit, Fjor Alba ka një vokal që të paktën këtu vjen çik më i madh, më ka dife, kurse Casey ka një vokal metalik. Por, nëse i referohen pasaj anës teknike, Casey mua më duket më zgjidhur teknikisht se sa Fjor Alba. Fjor Alba ka një vibrato të lehtë, dhe më thënë, pak më intensive se sa duhet, them drejten. Por qëfar ndohë, Fjor Alba e shion skenën kurse Casey është pak sa më pasive, me sa duket arrin dhe kupton peshen që ka ky duel në thojza, gjithmonë dhe të regohet gjithmonë e më vëmëndshme na qëfar bënë.
njëkohësisht prap Fioralba, do të thonë ishte një duet i arrir, ishte një betejë e arrir, të dyja vajzat janë rrot me rrot. Po. Po. Gent, nuk do doja të isha fare në vendin tënd. Katastrofë. E të mërshme për mirë, e? Po dhe? Një super duet, jo, e kam shijuar dhe unë me ju. Se di, fantastike. Shitë fantastike edhe më surprizuat, nuk e prisja një performance t'il. Unë të them që Fioralba mua më ka bërë përshtypje që në audicione dhe më pëlqen... pëlqen atitude që ka, më pëlqen se si është në skenë. Pa i hequr asgjë Casey-t. Casey ka një vokal shumë të mirë, por unë e shikoj tani më gjërë. Dua ta shikoj kështu artistikisht, që nga mënyra se si e trajton këngën deri tek mënyra se si sillet në skenë. Bëre shumë mirë që të theje këtë, sepse është hera e parë në fakt që ju i shihni edhe se si performojnë në skenë, që do të thotë se si lëvizin, se si kanë këtë interpretojnë kontaktin me kamerën, me publikun. Sepse ne i kemi ndigju vetëm në audicionet e fshehura, vetëm me zërat, edhe dikush është këthy, ka raste që janë këthy gjithë, pa marë parasysh. Mirë pa jo, duke u rritë shkalla vështërsis, prej... Lidhen gjithë komponentët. Po, vindë gjitha, pastaj eshe edhe mënyrën se si janë në skenë, mënyrën se sa arrin të absorbojnë një material të ri, sepse ne i kemi një gjundë është ta me këngët më të bukra që i këndojnë. Po. Dhe nuk i kemi një gjumë një tjetër, po kur ti ve pastaj para një vështërsie tjetër, materiali tjetër muzikor, eshe pastaj aty se kush hecë dhe kush nuk hecë. Unë jam dakord me Sidin që ato që ka Casey nuk i ka Fioralba, por ato që i ka Fioralba nuk i ka Casey, është shumë e çuditshme. Shumë mirë, Genci. Mirë, shumë. Ufëm ti mashtë të dyja, vla. A ka mundësi, bre, vla? Unë them të ashtu me penalti. Të ashtu, po, komplet. Po, e këshim bua dhe njën, po. Po elaboroj pak. Spari pajtua me krej që kam thonë këta, tre koqët tjerë, është të vërtet se Casey është ma ndrojtë në skenë. është të vërtet që Fioralba është janë ma shumë skenë. E donë ma shumë, e kuptonë ma mirë, që ka do me thonë me dalë në skenë edhe me transmitu diçkat e publiku. Edhe e dëshironë ma shumë. Në anën tjetër, si vokal, Casey është e ka nervin ma të zhvillu, e ka nervin ma të në preftë, muzikalisht, e ndjenë muzikën një nivel pak ma të thellë. Problem. Kish me qenë mirë me e sintetizu në një person. Mirë do ishte, që ati bësh babi i Fioralbës nuk e ishte mamin e Kisit në atë raste, kupton se mirë do ishte. Me gjitha të vedem me njërën mund të ecësh për para, Gens, a do t'jetë Fioralba apo do t'jetë Kisit? Për arsye se, sa vjen t'u progresu vojsi në fazat e ashme e bëhet ma fështirë, edhe duhet me bërt ma shumë se vetëm vokal, po duhet me bërt përgjësi këtë skenë të rronë, unë shkom qare, pashku me Fioralbën, edhe pse... Fioralba! Fioralba, shkon për para në The Voice! Në fund të këtë dueli, Genci vendosë të mbaj Fioralbën. Nuk e prisej që e përgatitur në faktë të këmvisja. Ani, shpesoj të shkoj sa më largë. Casey është ende në skenë. A do të ketë një shansë të dytë për të? Të intimidonte edhe pak Fioralba, më të në atë modelin e flokëve tip Luan që... Plus që ti, moj vajzë ajo, me taka, isë të 7 pontë ti me putë, që është atë shenjeri ju... Fioralba dhe Casey e përfunduan për sot duelin e tyre. Genci zgjodhi të mbajë Fioralbën. Unë shkom qare, pa shku me Fioralbën, edhe pse... Fioralba! Fioralba, shkon për para në The Voice. Mund Casey në ring. Tani është momenti të zbulojmë nëse do të shtyp butonin do njëri prej trajnerve të tjerë. Mund, gjithmonë me mund, të ketë një vënd ende në The Voice për ty. Kemi kohë pak sekonda që trajnerët e tjerë kundërshtarë me Gencin të shtypin butonin. Shohim nëse e shtypin apo dhe butonin.
Mirë, me që kesi është veshur komplet zi. A mund t'ja zbardhish pak fatin duke i veshur xhaketën tënde apo se heq? Jemi më të shkurtër apo? Direkt më maje pak mikrofon lutem. Po? Po çon. Po ama bos. Jo më jo. Se. Ja, ja. Ta shuj zbardh komplet, ta shuj zbardh komplet. Mirë se erdhe në kitin ti. Jana. Ma ke borç. Ta kom. Fanderit, ha? Ja mur mikrofonin. E, po mu pëse duhet më shveshësh jenë? Dua ta falenderoj shumë Sidritin për mundësinë e dytë që më dha. Mendoja se mund të fitoja që me Gamesin për gjithësi. Ja hodha me këtë radhë, dhe kështu jam shumë i lumtur.